أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Dashur dhe të nderuar vëllezër të panishëm këtë xhami, vazhdojmë me mësimet dhe porosit që i marrim nga libri Riyadus Salihin i Imam Neviut rahimullahu taala, i cili në këtë libër ka përmbledhur ajete nga Kurani, fisnikë dhe hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, me të cilat i ndriçon besimtarit rrugën drejt Allahut subhanahu wa taala. Filluam kapitullin e ri, kapitullin e 73 me radhë që nga fillimi i librit, ku Imam Nevi rahimullahu taala thot babu husnul khuluqi, kapitulli që flet për moralin e mirë, sjelljen e mirë, vlerën që ka sjellja e mirë dhe nxitja në përfitimin prej këtyre vlerave. Dhe sikurse e përmendëm edhe ndesën e kaluar, autori Imam Nevevi rahimullahu taala e fillon me ajete kuranore. Na dje folëm pak për ajetin e parë që ka sjell Imam Nevevi rahimullahu taala në këtë kapitull, në surën Qalam ajeti 4, thot Allahu dhu jalal wa innaka la ala khuluqin azim, me vërtet ti o Muhammed ke një sjellje madhështore, akhlak madhështor. Dhe dham disa shërime në lidhje me këtë ajet, që sot të vazhdojmë me ajetin e dytë që ka sjell Imam Nevi rahimullahu taala në këtë kapitull të ri, ku Allahu dhu jalal në surën Ali Imran i përshkuan besimtarët e devotshëm, dhe pas përshkrimit të cilësive të besimtarëve të devotshëm më thot wal kadhimin al ghayd wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin, dhe ata që e përmbajnë hidhrimin e tyre, e ngulfatin, e gëlltisin hidhrimin e tyre. Idhnohet njeri, nervozohet njeri, ama e mban mrenda, nuk len me dal idhnimi ti jashtë. E para. E dyta, wal afina anin nas, wa falin njerëzve. Kur ata njerëzit gabojnë ndaj tyre, këta wa falin, nuk hakmerën. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allahu i don ata që janë bamirës. Ali Imran ajeti 134. Si filloi, që ishte para këtij ajetit? Thot Allahu dhu jalal wa sari'u ila maghfirati min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Dhe nxitoni drejt faljes nga Zoti juaj, dhe xheneti, gjerësia e të cilit është se qejtë dhe tokës, i cili gjenet është i bërë gati për ata që janë të devotshëm, el muttaqin. Kush janë këta të devotshëm? I përshkuan Allahu dhu jalal në ajetin e dytë, alladhina yunfiquna fi s-sarai wad-dharra, ata që Allahu pasurinë që va ka dhonë e shpenzojnë ata, edhe kur janë bollëk, edhe kur janë në fukarëllëk. Kur të boje në muslimoni sjellje të ti, edukat të ti, shprehi të ti, bërjen e të mirës, ai nuk ndalët, a është në vendin e ti, a është udhëtar, a është njëri i thjesht, i rëndomt, apo është pushtetar, a është i varfur, apo është i pasur, është i njofshëm apo është i panjofshëm, është njëri i thjesht apo i ditur, a i ka me vazhdu me veprat e tija të mira në gjdo kohë dhe gjdo vend. Andaj, Imam Neveviu rahimullahu taala e sjelli këtë kapitull me këtë titull, kapitulli që fletë për sjelljen e mirë, që do të thotë ne si musliman duhet të punojmë me veten tonë, duhet të bëjmë terbije veten tonë, duhet të korrigjojmë gabimet tona, që veprat e mira, sjellja e mirë, tjetë karakteri jonë.
كنا ناندر ممندو مير منا جو بفاسي بيك ناتس ناكل شوم الله أكبر سبحان الله الحمد لله يوم شاء يوم فول فيات كشيا ام اوفندو دي كان بركون رازين تجيثا سيتوات اذا شوك كور كمي اذا الرهات كور يمي نا يمي بسيمتار اذا سيلا يونو سيلا بسيمتار اندي سيدوموس دي باسوريا e keni vërejt se në shumë raste Allahu i madhëshëm po njët edhe në hadithe ka ardhë që japin, shpenzojnë edhe kur kanë edhe kur s'kanë. Një pyetje, kur është maron me dhonë, kur s'ki apo kur ki? Logjika e thjesht është kur s'ki. Ama kjo nuk është e saktë. Maron dhe është me dhonë kur ki. Edhe është konstatu vazhdimësi, në vazhdimësi, sa ma shumë që ki, ma pak jep. Ma shumë të hinë, dunja e në zemër. Ma shumë të hinë shejtoni në mendje. Edhe menon, e ke bo një shpi të bësh edhe një. E ke bo një dyqan të bësh edhe një. E ke bo një kjerë të bësh edhe një. Edhe kur vjen puna me dhonë, sa kesh të dhonë, po të ashtë me vledhe një kërë, po të e ki një kërë. Po ama, dhe isha një kërë pak matë mirë me vledhe. Sa kesh të dhonë, ama, që jam pazar për një banes, e pa du të me marë. Sa kesh me dhonë, ama, një tokë e mirë me poshitët, ta kësha vledhe që tokë masane. E vledhe shpijen, e vledhe banesën, e vledhe dyqonin, e vledhe kerin, e vledhe tokën edhe, vdiqe, këti lahë. Ata që vinë mas teje, ata përmenin, s'ta përmenin. Ata din, s'ta din. A të farëndrejnë, nuk të farëndrejnë. A fiton për asaj, kur gjithë fiton. Ama atë që jep, ajo të pret atje. Ka shku para teje, të pret. Ta mam t'i balafaqosh me vështirësit e ahiretit, e ringjalljes, e logarisë, vjen sadakaja që t'i e këdhon, që të selamat. Andaj pej përvojës, pej njerëzve që i njofim, pej njerëzve që jetojmë për dit me ta, për çdo dit e ma shumë bindemi, sa ma shumë që na jep Allahu, fatkesisht aq ma shumë na hin shejtanin zemër, edhe na e nalin dorën. Kujt i bëjmë keq fukaras që nuk i japim, jetimin që nuk e ndihmojmë, studentit që nuk i dalin këra, jo, vetës ja bëjmë. Jo, a jetim ka me gjithë diken që ka me një mu. A i fukara ka me gjithë diken që ka me një mu. A i student ka me gjithë diken që ka me një mu. A i punë e hejrit ka me gjithë diken ka me një mu. Shire, të në shkup shumë punë të hejrit janë bo. Ti, si e pjesë marës në atë punë. A ka me të puna pa u bo? Ska me të, u ka bo. Pse s'ke dhonë ti, pse s'ke një mu ti, pse s'ke konë ti ati. Sa shnarë punë e mirë. Ka dikush që jepë. Ka diko që një mund. Ti i ke bo dam punëve të mira, jo. A kanë met gjamiat pa undreq? S'kanë met. A kanë met njëzit dhe më dhonë pa undimu? S'kanë met. Kush s'ka pas shpi, jo është bo shpi. Kush ka pas nevoj me një mu për dasëm, është një mu i rihu për në martes. Studenti që ka pas nevoj për stipendi, jo është gjetë stipendia. A që ka pas nevoj për operim, është mbledh palja për operim. Dikush ka dhonë. Ti pëse s'ke dhonë, ti vetës si ke dhonë. Ti vetës si ke dhonë, një fukaras. Andaj këtu Allah e përmen, e parë, e ledhine ju fikune fisërrai, ata që japin kur kanë, se që atër është marantë. Edhe ne e shofim në grumblimin e parëve në për gjamia tona, edhe këte kam përsërit, veç po duhe edhe njëherë me potencu, shumice e pareve që janë, dhe më thonë, në sërgi, janë pare ka 100 denar, ka 200 denar, ka 500 denar, janë pare të fukarave. Shumë pak ki 50 euro 100 euro. Shumë pak. Se shumice e atyve që kanë gjendje ekonomike mesatarë, atë e japin. Ku njerës nare. Ama ato që kanë gjendje ekonomike të nartë, ata e menin 2 herë, 3 herë, me dhona, mësë me dhona. Edhe, normalisht,
është fitne pasuria për ta. Edhe për këtë shkak pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha sadakaja më e mirë është ajo të cilën ti e jep kur je i shëndosh edhe ki shumë. Atëra sadakaja më e mirë. Pse? Si e të vdekë, si e i smund edhe tash të karokë stresi i vdekjes edhe tjapë sa dako mësë po jetë i ma gjatë ose mësë po shnoshna. Jo. E asë se po japë që të mja pa Allahi për të bo biznis me Rabbul Aleminin. Jo. Japë se kam. Më ka dhonë Allahu për para dhe unë e japë. O el kadhimin e lëgajt, pas taj vjen kjo që pëfolim, dhe ata që e gëlltisin hidrimin nervozën e tyre, ul afina anin nas, dhe ata që vafalin njerëzve kur bëjnë gabim dhe tyre, wallahu yuhibbul muhsinin, e Allahu i don ata që bëjnë mirë. Shife, Allahu i don, me dasht Allahu, është gjëja ma e mirë që ka mundësi me të ndodhë në dynja. Shumë rëndë, e kemi gjithë na me mush zemrën tonë me dashuri për Allah. Edhe kur dikush për neve arin sukses me mush zemrën ti me dashuri për Allah, kjo është një sukses i jashtë zakon shumë, shumë i madhë. Edhe është moment gëzimi gjithë se si. Ama kjo është asgjë krahasim kësaj dytës. Që ti me punët e tuja të mira që i bënë, me arrit që Allahu me dashti. Shefe, shket na dojmë njerëzit më dhej. Për shembull, ti e don një kryetar të drejt musliman dhe suksesshëm. E don. Ani pse jeton 1000 kilometra, 2000 kilometra, 3000, 4000 lart ti. Edhe kjo ti e ndin veten krenar pse e don një njeri të mirë. Ama me arrit ti që edhe ai ty me dasht në mesin e 100 milion, 200 milion, 500 milion atëve, gëzimi është ma i madhë. Shumë, shumë fëmi tonë, i dojnë do futbalerat një fëshëm botë. Ama me arita i fëmija, që i futbaleri me da është ketë, gëzimi është ma i madhë. A kuptonë, kur e donë diken të madhë, kjo është e madhë, ama kur të arishti me da është e madhë, është edhe ma e madhë. Kjo është e njështë, për parëmë dhe të Allah. Edhe pse Allahu të takon shembullin më i lartë. Nuk e bëjmë këtë për më bëu krahasim, po veç për më bëvon sqarimin. Domthon, është e madhe ti me dasht Allahun, po më e madhe se kjo është me dasht Allah. E për me dasht Allahu u deshka me pa zemrën e madhe, jo xhepin e madh, po zemrën e madhe. Se njëri jep me zemër. E problemi është se na ketë alhamdulillah Allahu na i ka shtuar të mirat, shpjet i kena më të mëdhoja, kerat i kena më të mira, buxhetin e kina matë madhë, ama zemët në e më po shumë të vogla. S'kina ven. Asë një qaj, s'kina mundësi mi adhon njëri tjetit, jo ma shumë. Zemët o ka vësa e një zogët. Zemët e vogët. S'ka. Se në shtin dorën në gjep. Me adhon një dinar, edhe me egzu një besim ta. Andaj nëse dënë me dashtë Allahu, jep, kur ki, sa ma shumë që të ka dhonë Allahu, jep edhe ma shumë. Mosonal, që nuk hup pasurin të dhonë. Ki me hup edhe ki me lonë, të e mledhë. E dyta, kur të nervozohesh, t'i dhronë dikush, përmbaje e vetën. Kontrolloje nervozën tonë, hidrimin tonë. Që kjo kontrolla e nervozës, sot është bo filozofi, është bo shkollë, trajnime, jepen si të menazhësh ti nervozën tonë, hidrimin tonë. E të shëndrosh atë në energji pozitive. E ba Allah i madhëshëm, mos t'i nga ka të regu, u e lëkja dhe i minë në gëjtë. Mos lejo mu provoku për situatave. Se ka dikush të nervozon me të nxerë për taktit. Ka dikush të provokon dhe të nervozon me hum ti kontrolin dhe vetës tënde. Me folë pasaj një fjalë që keme kom pishman për testa t'i eshë gjallë, ase me bona i veprim që keme qenë pasaj pishman për ati veprim sa t'i eshë gjallë. Edhe andaj Allahu po na mëson neve subhanahu wa taala wal kadhimin al ghayth, kur të nervozohesh kontrolloje vetveten. Mos lejo me veprue mbas të nervozës. Se bosh pishman. Ama pishmanllëku nuk bën dobi. Jetë vozit kerr.
edhe del dikush para teje, pa ku një farë signali, pa ku një farë shenje, edhe ti nervozohesh komunikacion, edhe ja fut ati. E grith pak, nuk i ben shumë. Ai pak për plaset për timonin, volanin e kerit, edhe vdes. O bone shka këti për ta mbyt atë njeri. Pse se u nervozove, sa i hyni pas signal para teje, ti e pak e preke, a i ra me krye gjamit, a i ra timonit, edhe vdiq. U bone, ti sepe për vdekjen e ti, ka me të përcjell, pa mor prasisht ti që ka me ndodh me ty në gjyqa, në burga, kjo është pak, ama ka me të brejt në tërgjegja, ty si ka mundësi për një parakalim, pas signalizim, ti me bo atë veprim, edhe pastaj, ka me të hangër në tërgjegja, sa ti është gjallë. Andaj thëtë Allah, u elkadhimin el gajf, ata që e kontrollojnë hidrimin e tyre. Nuk lejojnë në asë një qasë me dalë për vetës tyre. Edhe në nervoz me thonë e laf, apo në nervoz me bonë e vepër, që pasem më bo pishman. Kjo është e dyta. E treta, u elafina në nasë. Nja jemi njerës, edhe normalisht jetim me njerës. Ka nërë na gabojmë dhe njerëzve, edhe ata në falim. Ka nërë ata gabojmë dhe neve, edhe na duhet me falim. Normalisht, këtu ulemat kanë dhënë një sqarim të detajzum. Shekhe Muhammed Besale Uthemeni, Rahimullahu Teala, thotë kështu. Nëse një njeri bën zulum, bën dam, të ofendon, nënçmon, të merë pasurin, të dëmton, të lëndon, e kështu më radhë. A është më mirë mi afal, a është më mirë mu hakmar, Allahu po thot, vel afina linas ata që ja falin njerëzve. Edhe normalisht kanë herë gjithë na i kuptim argumentet fetare pjesërisht. Dhe nuk thellohemi pak më shumë për me i kuptu në gjitha aspektet ato porosi kuranore. Ulemat kanë thonë, ka një sqarim të detalizum. Jo çdo kujt duhet mja falë. Edhe jo çdo kujt duhet më hakmar. Shefe. Allahu po thot me vafal. Mirë po ja falim ati që gabimin e bën spontanisht. Ja falim ati që gabimin e bën pa e mendu mirë. Ati që gabimin e bën rall. Ati që gabimin e ka njerëzor. Jo shtazarak. Jo të programum. Jo të sistematizum, jo të vazhdushëm. Andaj thot Shekhi Ibn Uthejmin, rahimullahu ta'ala, thot nëse një njeri është i keq, kriminal, bandit, kejt dynjas i ban sherr, i ban dam, i dëmton, i lëndon, thot ati nuk ban një afal. Pse falja ti, falja aj, falja tjetri, a i vazhdojnë me bo keqë. Snalet. Pse a i thë paj? A këta muslimant janë të mirë ta fali. E njonit, e cicit, e tretit, e të katët, e të pesit, e sfonalet. Deri kur? Deri sa të bjenë hunleshe, themina. Kur t'ja thartoj a i, op, ka dalë. Qa pas këmë bone? Ku kam shkune? Në monë, nuk ban mja falë ati që është i keq, është kriminal, është arrogant, është mendje madh, është përbuzës, në vazhdimësi edhe këtë dynjës i ban shërë. Atë du të me nalë në kufinin e vetë. Edhe nuk ban mja falë ati, për du të me marë hakë për me bo tërbi atë, jo që ti ki nevoj për hakun tanë. Ama, mi thonë zbërë. Ama, një njëri që nuk është i keq, nuk i ban zullum tjereve, nuk i dëmto, po ndë njëherë ndodhë. Ndodhë se imi njerës, në ka plon hidrimi, në ka plon nervoza, në ka plon shejtoni, provokimin ndështë është i madhë, dikush pje anë është pak, dhe më thonë, capon, shpon, dikon, edhe ti smujte me kontrolu vetëve në tonë e gabove, këti duhet me afalë. Për këtë, Allahu dhukëra thëtë femen afa, wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Ai që fal,
edhe punon për të korrigju gabimin. Më falja jonë dhe i tjetër që ka bu ndaj nesh, nuk duhet me konë veç mja falë edhe me lonë. Jo, me falë, po edhe me e vetëdisu. Shife? Me vetëdisu atë se kjo që e bona është gabim edhe nuk banë mu për sëritë. So une ta fali. Edhe une nuk merna me këtë gabimin tanë. Ama nëse ti e për sëritë, ki me ranë në hun leshqe, ta thartonë. E masë i mbo pishman që ke gabue, po atër bo të vonë. Ande kjo është, ja falim edhe i vetëdisojmë njerëzit kujdes, mos bënë kësi loj budalakinash, mos u bënë ka që mendje letë, mos lejo vetë vetës me ra ka që poshë, unë të falim, nuk të marë hak, e ka përsej këtë punë, ama dikush nuk të ka përsej. Ti e bënë një damë dvogël, a i të këthenë 10 fishë. Ti e të një ofendim, a i nuk të lesen pa të ofendu. Se për mi qdo të kesh, ka dhe matë kesh. Sigur se dhe për mi qdo të mirë, ka dhe matë mirë. Qudit është ti. Ti këta që e ma i mirë, kur shef, ti ka në konë kërkun. Shumë matë mirë se ti ka. Apo ti menon se e ma i keqi, dreqi ma i madhë. Kur shef se shka s'ka në dy një. Andaj, kësë qërim i Shekhe Ibn Uthejminit, rahimullahu ta'ala, është qërim i duhur i cili në epë njëve qërim të shumë të sakë se dikujt, shumë kujt realisht du të mja falë, atyre që gabimin e kanë spontan, e kanë sporadik, e kanë rallë, herë pasere, edhe nuk du të mja falë ati që të keqen damin, gabimin e kanë të shpesht e të përhershëm. Pra ta du të minalë kufit e vetë edhe me i vetë disu ata. Andaj Allah o tha, femen afa wa aslaha fe ajru ala Allah, aj që falë edhe i vetë disu ata që ka bëjnë, aj që shpërblimin e ka të Allah. Në njëra prej veprimeve të mëdha, që shpërblimin e kanë shumë të madhë, që se din asë kush veç, Allahut është edhe falja. Tjetra cila është? Për veprave që kanë shpërblim shumë të madhë. Sabri. Që thotë Allahu i madhëshëm, innema ju afa sabiruna ajrum bi ghayri hisab. Allahu i pagun sabrit pa llogari. Edhe falja, gjithashtu është për veprave që Allahu i madhëshëm fal pa llogari. Andaj, në këtë ajet, Allahu Dhul-Jelal e përmen punën e faljes, edhe këtë këto, pse ka përmen Imam Nevijiu rahimahullah, për me tregu se këtë këto e përbëjnë akhlakin e mirë. Sjedhjen e mirë, të cilën duhet me pas ne si besimtar. Gjithashtu, se i përket sharimit të ajetit më parshëm, disa xhallarë në tefsirin e tyre, kanë dhënë një përshkrim shumë të bukur të kësaj, të këti konstatimi, të kësaj deklarate, ku tha Allahu Dhul-Jelal, wa innaka la ala khuluqin adhim, me të vërtetë, ti o Muhammed e ke një akhlak madhështor. Ky konstatim, kjo deklarat, për shumë me thonë në si hoqë, për një gjemat temin, valla filoni, mashallah, qëfar akhlak i ka. Kjo është lavdat shumë e madhe, edhe zevend, edhe neve vim për shumë në navesin, si o gjallarë, be filan djali ri, qështë duket, i qëfar djali, valla shumë djali i mirë është. I namazit, po, i shkollës, po, i sjellshëm, po, punëtor, po, edhe kjo lavdrat që ti e hep, te ai ka vend. Po, para mendon me të lavdru ti kush Allahu Rabbul Alemini. Kjo është edhe më e madhe. Andaj, do thot, kështu e kam përshkrujt një përshkrim shumë të bukur, i kam thonë këtij ajeti, do mundona me përkthy me fuqinë që e kemi, thot, ky lavd, madhështor, që Allahu e tha për këtë robë të ti, për Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, e të razoj krejt dynjan, këtë botën. Dhe erdhë për me të regu pozitën madhështore që kishte Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, se kjo lavt erdhë për Allahut të madhërishëm që është mbi çdo krijesë. Nuk ka laps që mundet me përshkujt fuqin e kësaj deklarate. Nuk ka mendje që mundet me perceptu
كت لاف تش الله يضا محمد صلى الله عليه وسلم دو نوكا نيري تش موندت مكوبتو ولرن ده ماده تش كا كي لاف كيو فيالي اي الله جل جلاله رب العالمين اش دشمي بر الله me peshorën e Allahut, për një robë të Allahut, për cilën thotë Allahu innaka la ala khuluqin adhim, me të vërtet ti, o Muhammed, ke një akhlak madhështor. Që dhe thotë akhlaki madhështor? Dhe thotë është aq e madhe, sa që vetëm Allahu e din madhështin e akhlakit e Muhammedi sër Allahu a.s. Njerëzit e kanë dhe vështirë të kuptojnë këtë madhështi të sjelljes e ti. Kjo fjali është aq e madhe sepse vjen për Allahu që është madhështor, është i madh dhe është krye lartë. Është fjali e cila ka mbetë e regjistruar në ndërgjegjen e gjithësisë dhe përsëritet në vazhdimësi në hapësirat e botës ku gjithë ata që e lexojnë Kur'anin dhe lexojnë këtë ajet të surës Al-Qalam e shprehin vazhdimsi wa innaka la ala khuluqin adhim, me të vërtet ti o Muhammed ke një akhlak madhështor. Kur e lavdron Allahu i madhështor Muhammedin sallallahu alaihi wasallam me këtë lavd, ai sallallahu alaihi wasallam e din se kjo është deklarat e Rabbul Alaminit. E din kush e ka thonë këtë fjalë, madhështin e ati që ka thonë këtë fjalë, kuptimin që e bardhë vetë vete kjo fjali, ku dhe përton edhe qëfar eho shkakton bot kjo fjali. Ai e din, sallallahu alaihi wasallam, se pse e ka thonë madhështi e ti, Allahu dhe gjelal këtë fjali për te, dhe e kupton se pse Allahu atë, Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, e ka zgjedh me bo pejgamberin e tij, jo vetëm kaq, po me bo vulën e pejgamberëve. Allahu është ai që e zgjedh kanë doje të avoje pejgamber, dhe ku doje të cili njeri të doje të qoje mesajin e ti. Dhe normalisht, kjo për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam është laft, edhe ai me këtë lavd e shton modestinë e tij, ama për neve besimtarve bëhet një deklaratë shumë e fuqishme për ta kuptuar madhështinë e figurës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e cila madhështi erdhi për shkak të akhlakit të mirë që kishte ai. E kjo është përgjigje e dilemës që edhe dje e përmendëm. Valla, sot me koni but, me koni i drejt, me koni i mirë, çkeli njerëzit. I themi na kjo gabim është kjo matematikë. Me konë një but, me konë një drejt, me konë një mirë, të ngritë Allahu. Të ngritë Allahu. Allahu të ebë ty i fitorën, Allahu të banë ty të madhë, ashtu si që e boni Muhammedin, sallallahu alihi vësillem të madhë. Edhe, do të kishte këtë akhlak madhështor, ja dha Allahu dhe dhe edhe shpaljen, e bashkë të dyjat, i dhanë bukurin, e rallë, e dhanë plotësin e mundshme njerëzore, edhe në madhështin e figurës e ti, edhe në sinceritetin në fjalit e tija, edhe në të vërtetën në qëndrimet e tija. Gjera që askush veçti nuk i kishte, dhe për asken veçti nuk u thanë, veç për Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Andaj, kë njeri me gjithë se e mori këtë lavt ka shtë madhë, kë nuk e bëri atë mendje madhë. Kë njeri me gjithë se kështu Allahu e përshkujti atë, ai nuk doli nga akhlaku i ti i mirë, vazhdoj me modestin e ti, vazhdoj me mirësjellën e ti, vazhdoj me kujdesin e ti për njerëzimin në përgjësi, pa bërë dallim kush janë ata të mëdhej, apo të vegjël, të pushtetshëm, apo pa pushtet, pasur, apo të varfër. Dhe normalisht kishte momente kur edhe Muhammedi sallallahu alaihi wasallam gabonte, atë edhe atëherë ndërhynte Allahu dhe korrigjonte. Kur themi na ki akhlakin madhështor, kjo do të thonë që je i pagabushëm, ngjesh njëri, po madhështia jote është që kur të gabosh dhe të korrigjohesh dhe të këshillohesh të korrigjohesh. Madhështia jote është që kur të gabosh të përmirësohesh.
edhe kështu ishte Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. E ky Kur'an e ka edhe atë edhe këtë. Ky Kur'an ku e ka këtë ajet në surën Qalam, ku i thot Allahu ti o Muhammed e ki akhlakin më madhështor, në këtë Kur'an është abese wa tawalla an ja'ahu al-a'ma umrol, edhe ja kthej shpinën ku erdhi i verbërit dhe qortoi Allahu te xhelal. Do thot kjo është e vërtetë e Islamit, nuk ka fshehjen te. Edhe andë njëra për argumenteve që i kam bind disa jo musliman të bojnë, musliman ka qenë mukjo. Se me paskon Kur'ani, vepër e Muhammedi sallallahu alaihi wasallam e kishte përmend ku e lavdron Zoti edhe e kishte fshe ose e kishte fshi atë ku e kritikon Zoti ose qërta. Ama ai edhe ku e lavdron edhe ku e kritikon, këtë i ki në Kur'an. Pse se sësh vepër e ti është vepër Allahut. Edhe ky si robi i tij duhet këtë mi tregu. Edhe kur e lavdron, edhe kur e qorton. Edhe u bë sebeb që kjo, ai më bë musliman pastaj. E kështu na e musliman të jemi. Hakikat për ndime. Si jemi mrena, jemi edhe jashtë. Nuk jemi me laqe të pagabushëm, pa as nuk jemi iblisa që vazhdimisht mendojmë me bëhë sherr. Po na mundohemi me bëhë mirë edhe shpresojmë për Allah me ne pranu të mira. Edhe normalisht për shkak se jemi njerëzi edhe gabojmë. E kur gabojmë, e lusim Allahume na e falë, edhe normalisht na kërkojmë këshila që të korrigjohemi edhe të plotësohemi. Mas këti përshkrimit shumë bukur që dha ky hoqë në këtë tefsir të këti ajeti kuranor, na kalëm të hadithi 621, hadithi parë në këtë kapitull. Ky kapitull i ka 11 hadithe, disa për të janë përthritura maharët, Po s'ka gajle, na i përsërisim, ati ku ka nevoj mundal, nalemi dhe japëm shërin me shtes, ku e shojmë të arsëshme me kalue, se kina shëru e kalujmë, janë 11 hadithi në këtë kapitull, hadithi par, hadithi 621, ku imam në Nevevi, rahimullahu ta'ala, thot, wa an Enesin, radiallahu anhu, kal, kana Rasulullahi sallallahu aleyhi wasallam, ahsen në nasi khuluka, thot Enesi, radiallahu anhu, kush është Enesi? Sahabe, i cili e ka shoqëru 10 vjet si fëmi nana vet e ka quen në shërbim të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. I ka pas 10 vjet kur e ka qu dhe 10 vjet e ka shërbi. I ka po 20 vjet ushtrit me pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Pa mendo çfarë dhurate e madhe. E që ky sahabe thot kana rasulullah sallallahu alajhi wasallam ahsanan nasi khuluqa. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ishte njeriu me sjellën më të mirë, s'ka askush sjellën e tij. Këtë hadith e transmeton Buhariu dhe Muslimi. Për këtë hadith dhe shërimet e mësimet e prostit që dalin nga ky hadith, inshallah taala do flasim në dersin e ardhshëm, duke lutur Allahun do xhelat në evdit të dobishme dhe vepra të mira, në evsinjet në fjalë dhe vepra, dhe ashtu sikur s'e ka bashkuar në këtë mesjis xhairit, Allahu na bashkon me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, neve edhe printet ton نجند الفردوس والله تعالى أعلم صلى الله على محمد وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين